Ndërtimi i termocentralit në tokat e fshatit Barç ka bërë që banorët të nisin protestat. Ata pretendojnë se çmimi me të cilin kompania austriake do të kompensojë tokat e tyre është shumë i ulët. Ata thonë se në zonat ku do të ndërtohet termocentrali ka toka më të mira me prodhimtari të lartë. Banorët shprehen të shqetësuar për situatën e krijuar dhe kërkojnë mbështetje nga prefekti i qarkut për zgjidhjen e problemit. Ndërtimi i termocentralit që pritet të nisë së shpejti prek tokat e më shumë se 40 familjeve në fshatin Barç, ndërsa impianti do të furnizojë të gjithë korçën.